A jeni të e pavjo sa asmoni në mandatin tjetër në zyre apo jo? Pastrimi politik është menci e Zotit Kurti, sepse ka arrit me i largu 15 deputet. Ka qenë jo natyrshme kur është poja listë dhe kandidatur. Kërejt njerë që kanë dignitet dhe kanë pjekuri politike edhe ideologjike, pse jo, në këtë parti politike që ka qenë në qendrës majt, e majt në skaj, fillimisht, me elemente të anarkizmit politik, ka qenë e pakuptimshme me i po. Praktikisht, unë i kam prit, ka qenë çështje kohe, kur këta profile politike që kanë besim familje, kanë besim në atë dhe, kanë besim edhe në Zotë, munden me i binde ideologjin që përfaqon Zoti Kurti me qenë pjesë e familjes njëtë politike. Pastrimi politik është mendësi e Zotit Kurti, sepse ka arrit me i largu 15 deputet të partisti me herët përshka këdalime politike edhe forma tjera, jo ideologjike. Këto janë ma shumë dalime ideologjike që natyrisht nuk kanë mundal këto, sepse nuk mundet me bashkjetu në një vend këto dy kërkesa, këto dy dalimet më la, janë pa kapshme me zveti. Dhe natyresh, Zoti Kurti vazhdojnë me qenë lider që e ushen ideologjin bi të drejten e qytetarit, bi të drejten e komunitetit, komuniteteve, dhe bi të drejten e kombit apo e republikës në këtë rast, në rastin tonë, për ta është rëndësishme ideologjia, nuk është rëndësishme kur gjë tjetër. Është specializu me i kompenzu, sepse shfrytëzimi politik nuk është mendësi LDK-s, nuk është metodë, dhe ne jemi dëmtu në, le themi, marrëveshjet tona politike, për shkak që ne nuk pranojmë, nuk lejojmë që me trajtu njerin si objekt dhe si tillë, nuk është për ne e pranushme, e njërë, por Zoti Kurti ka shfrytëzu individin dhe grupet për të avancu qëllimet e veta politike, për të shtuja agendën e fshehur politike, cilën kanë ra edhe këta kolegë që po flasim me ta, edhe të tjerët, më herët, sepse kjo grupë e madhe politike është maksimalizu, ma ndej me ato që është shuj ndryshimi madhi 14 shkurtit. Tani po përkthejnë dëshprem, natyrisht. Se cile do tjetë minjera politike e Zotit Kurti, do të shohë me ta, sepse ka priashtu gjitha këto grupe që i ka dhënë atributin një liste kredibile fituse në tojtë të gjitheve të kalume, ndërsa publikisht suksesin i atribon grave dhe trive. Jo mërkimtarit, jo votës fetare, apo grupeve tjera që janë ekonomia, që është zakonisht e fuqishme, sektori privat, nuk është trajtu, edhe sot flasmi për një fëmijë cilë e përshka këmbulesës nuk mund me shku në shkollë fillore, asë shkollë mesme, ose nuk mund të më punësu, edhe sot folim për njësa qështje që Zoti Kurti ka hynë marrëdhënie kontraktuale, ju ka premtu prindreve, edhe komunitetit besimtarve, edhe komunitetit biznesit, edhe tjerve, ka hyrë në marrëdhënie kontraktuale me ta. Por momentin që i ka realizuar qëllimet e veta, ka ndalë pe çdo lloj interesi të ti. Tani, a njën këta të shfrytëzuar politikës, ajo çështje që ata duhet me shpjegu. Tani, nuk është çështje që duhet me pa kështu, sa i përket meje edhe LDK-ja, natyrisht, zonja Osmani Sadriu është presidente Republikës dhe është kulmi në karierë politike, pavarësisht që dhe në moshë je. Mënyrën se si ka ardhur te zyra e presidentes e ka zgjedhë vetë, edhe rrugën politike, edhe partnerët politik. LDK-ja nuk ka hezitu me ia dhënë votën, sepse roli jon ka qenë kryesor, jo vetëm për kvorum, po për të zgjedhë president. Dhe natyrisht, pyetja më e drejtë kishte qenë, a jeni të e pavjo sa Osmani në mandatin tjetër, në zyre apo jo, sepse një njeri cilë është në majën e institucioneve të një republike, edhe në mandatin e parë, e ka dhe një vjetë e gjysmë, aja shef për mandatin e dytë, nuk shef mbrapa për këtim parti politike, dhe asë nuk shef mbrapa për të po atë i kontjetër, nëse shef mbrapa për një parti politike, është lista guzo.
krijes që zonja Osmani e ka ndërtu, me cilën ka hyrë listë vetëvendosjes dhe ka arrit këtu ku është. Por LDK-ja ka qenë rruga në cilën e ka ndërtu karierë politike. Duke qenë në zyrën e prezidentit CDU, duke qenë mandej edhe në listën dhe kabinetin kredibil të Isa Mustafës, deputete dhe nënkryetare LDK-s, por njerëz politikë bëjnë zgjedhje dhe zgjidhje në momentet kur vlerësojnë dhe atë vlerësime e ka bëgë. Që unë e shoh ma shumë Vjosa Osmanin në këtë rol, në përfundim këti mandatit, në shtimin e detyres kushtetuse që ka obligim ndaj vendit, po dhe ndaj LDK-s që e ka votu. Sepse jo lete kemi kalu na votën pro saj. Dhe mrena LDK-s dhe për te LDK-s. Por ne kemi bërë vetë plotë, sepse ne e dojmë Republikën ma shumë se gjithë shka tjetër. Dhe në këtë rafë shumë me dojë që Vjosa Osmani është të po për mandatin e dytë, në kohë të po mbrapa për këthem në subjekte politike.